ai vene mi shkallëzom që të shkoj. Po ka dali bra gjashesh në hunësh me shkuti qa që ai ka dy truproje, gjana dhe thupren. Qa që të thot... Qire oq, që shë po të thom? Ata i kam pun të veta, truproje të veta, unë i kom të mijat. Kallëzoma venin ku atë një isna me jerë. Ves mosna me në mirë ku a veni edhe kallëzom. Ani i të mos mojnë qep të kur qa. E i thuja ti vilit kur moska me të këthuj leja, apunin? Mafiash, mafiasha me bateria. O, ej, jëm alergjik pi plonit o njeri. O, ma dha flau, më në liki. Qysh më nëse se ngova agjin të ma gjeshesh, për jërda këto. Je këpusat, këpusat në dorë, cap. Edhe prr, e gjon një kanë. E gjoni kanë që të apëshe, këtu janë sigurisht parking që sa të parking që përshe fjerët, e gjoni kanë të apëshe si për që të uet, edhe papap, me lasera një ullet bolit edhe më smalu i rambon aty. E këra po më shemë, se se di? Shuj, las, shuj, se një pijame, shuj, me bu me na pohor bu, më... Ha? Pa, ka vjani, las, për thëm që e punëtori jame. Ha? Të zja se vdi? A e ti apë më bojnë sytë? Vel? S'njofta pasha zutë. Me po vaki, na. Mës me ordhë deri për tri orë. Me njëherë e thre qëtë numër, a peshe? Mërë. E thre qëtë numër edhe i kalzon kej situata që i shofish. Mas pari i thu shesha më ka thonë me të thirë edhe i kalzon. Edhe për tjerat mës boj dherë. Vesh ma herët mës ka po me thirë. A i din, mërësan rëzikje. E mu je kam dhimësha. Ti nuk i din, liki nipi kujnashtë. Ti njeri i hi lugave, e. Dhugave jëmë mëti. Ngoti, qika jam që apë të thamë. Ure nuk jem su me sanit mira se këtu të këshijat e dzizat i kom për ditë. Ishtë ti më su mërzit për atë punë. Te i veç e të sohu edhe një besë për të japi. Ku me të apru likin në shpipa një therë në komë. E te inspektor që i mete këtu në shpip me inspektu shpim. Kujdesu për qikën edhe ty për të luha manet. Anite. U boshec, suksese. Beret 9 mm. Mirëdita. Që më kontrolon se dur thot, jë marrë thot. Dhe jë marrë me full, si njerës. Kush jeti? Prit. Agja i likit. Po? Agja i likit, sheqa. E ti kush je? Breshka e shpejt. Ky, ky, ky. Qfarë e më interesant. Ky është gjaja, e gjashit. Ku
Kush është? Kam pe këtë këni? As një zonë. Ej, ka dole, ka dole, më në vesh një pje pishman, ka dole, kujdes! Ate, e të spora. Ate, që ka dole, që ka dole? Ka dole. Ej, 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 ej! Pro, që shë më në vesh, unë në mësheqa, migja, oqa i shtë fjollit. Edhe për që djallë, jo më në gjendje një qytetë tonë me e kollë edhe me luftu derin pikën e fundit të gjaku që e kom në të rupitem. Edhe në kom mirë që ka për të thamë ty, o vëllë, po s'va qo, bishën, për i gjumit së a kom përku në kom rathu se kom të loshe edhe me vetën tani. Nuk e morë më të kërcënu, asë më të tutë. E morë si njerës me folë, të krymë këtë punë edhe më shtë zgosim. O më rëmbesh. Po më vjenë mirë, që pas ke dëqysh karakterin si temin. Po a din ti se qka e më gjendje unë me bo për lejen? A nështë nësë është nevoja? Unë e pas në karakterin si tonin. Hajtë dhe botë si madhë. Për që të kohë ke më rëti në gjendje me bo? O ti a që i vogëlë. Që që pëtët ligi? Ajo, Leja nuk do në ty ma edhe pik presje, kaq. Që po thotë djali, harro Lejen se ajo ty t'ka harru. Kështu i për njerë edhe vjetës, edhe asoj edhe njeve për rreth. Qofë se nuk do në mi mu vjetës, një mojnë adhe na. Apo të dhamin dur të shka? Ah, këtë dhe, e që tonë, o la për! Të të gjili, a jeti? O di këtë jo! Një më safer më shumë. O, zemër, që më shumë për, më shi që i që i që! A, shumë gledhje prindë dhe shka? Mon e men që apë i dhëtë që ke gjyla besën për a jep. Kini me kojë si kërë fëmija. Ajde, ajde, zoj, që të co! Edhe po më vjen mirë që pas këtë harmoni në familje, po besoj që po më kuptoni tash. O, ama unë s'po t'kuptoj e njeri, mas pare aje qika është të re, aje ka gabu, nuk i ka ditë që është t'ka lume një kriminel si ti. Unë nuk jam kriminel, apo unë... Kështë që më në t'kuptoj? Kështë që është? E këllin! O ti, lipister, nga që po të me ata sy t'hapt, ti t'i qëpërtej si pushra, ki pilot. Asni zo! Merë e ledhni dhe leni që tu. U kry. Ato më se prek, ato edhe këto më se prek. I që, nërgo. O, të më bëz, ani i që të ha këtë tribole. Kejtë ha, hatë kretë kretë. Mësus, e kësha dhjetë që tash. Lea, mësun gëtë. Hala është herët, sheqa ka thonë me prit pak. Unë e di që ka thonë me prit, e di, po s'di o t'u bo vonë, ka kap një si kletë, nuk... E di, edhe unë jam i marakosën, ama bo presëm edhe pak. O bre mësu si shola, nuk henë lugave a idiotë, se dhe... Qëmar lugam, Lea? Ma mirë mësë me tregu ty. Hithë mësë m'kallëzat. Kam qare pa tregu. Mësë më kallë të! Nuk kam vili ka do metoda. Metoda që unë nuk i di sigur ta me e kom një prej njerëzve. Pjot herë e kom një që kur dënë dikon me zhduke, zhduke. Dhe mandi për qatë njeri nuk njën më kur. Kur kërkush heq. Pse më kallë të uve? Mësë jam edhe në qatë list. Hello, mësus, ti e me mu. Mësë jam edhe në qatë list, thot. Për ata bre e kom... Tepër jëmë të merakus për ta, kësot... Gajnë e muzikije, sheqa është të rëzikë shumë. Sakt e di që ka përflasë.
Shola, bre mësusi, shola. Zëvdi, falënderit që erdhe me mua, nuk u mle vete, falënderit. Mos e bë fjalë, o Ilas, për çka janë kryshit? Ilas, po shkoj. A? Po shkoj se shtashe këm autobusin. A të vitë për zjeli? Nuk po pritoj? Jo, Ilasin, është ajo vynë. Ilas, përshkaj. Shimi nga tonë, Zevdi. Tëngë, Ilas. Tëngë, Zevdi. Shkova. Shko. Oj, se vdijoj, gurabi. Asoj nune, s'ka bëjshë, au lyshë, s'ka bëjshë. Jo sheshë, ta ma një më posicionune, i këmë të lasir atë shkru në ka orë një revullën tru të vëgël. Edhe o të shme ndërprej. A i dirë mërë që kërë me në mytë. Ej, a gja sheshë, këmë thaj këmë dhe metoda, qa me bomër e kënë e ide? Ej, oqë, bolë mërë mësë të të shkojle, më shkishë se kam u bo mirë një bishë, për të japi, po arroj metoda, që marë metoda. Lek. Kur po martohesh me këtë cikrën? A të sa shumë për përshtatën e, ha? Kur po martohesh? Po që thash për 10 minuta, veç mu bo kunor, a jema e normal të? O i qurë, isha la pështu e mas pare. Hej! Liko, që ka po mu mutu të amite? Një besh po të jepi që mirë ka mu bo hesh më së tët. Veç që të so. Ok, qash. Po pra. O, ju mund të ubrë diska lek. A na bin këtu me hongër diska menu, ha? Po, është ashtë i bin menyn, edhe ti një koktel dhe e zhja qa pëtën. I qëri, isha da përpështojmë. Ej, Olli! Bol, rrune energjinë dhe më stërtlat një palidhe dhe ti më shkereto më bol që më plos e anite. Bol, veç pritni edhe në qëtësi, bol. Si, e që kam shumë emocione. A ka më nga tërtëru ashtë si në profilma, a? A, mëri, orë mbosh, orë mbosh, e mëkt. Po më ima me prit, duna me t'jep qëtë numër. Hu, sheqa! Urdna. Hajde nga zhen! Mësus, unë qëta shpetiri numërin? Po të rëpa, që ta shmë duke të shkua? Qa e mësu që au bo ku është eqa? Au këthi ligi? O, jo, Ilas, që eqa nuk u këthi halje. Edhe më rakos shumë. Kës me shkum? Qa po thumre? O, jo, Ilas, nuk u këthi halje, nuk e ti kua! O, qa pak me mësuzi? Kur që bre është pak i stresum, për frigohet pak. Interesum, për çka? T'lutna shuj se qëta që kam një tirje shumë e rëndësi, veç më s'fall, t'lutna. A? Shuj.
nuk... Mësus! Mësus! Nuk o të përgjigj kërkosh. Bravo, tire, tire sot e kop! Nuk o të veqelj, prap nuk o të veqelj. Bravo, apja! Unë duna me shku që ta është duna me bodi që ka kjo së të përgjigj. Kretë foa jo është jemi, kretë foa jo është jemi ti. Unë e përshkoj edhe po këqyri, mos bëhet me mua dhe që kjo punë, okej? Okay? Lea, pritë dhe pak se... Mësusën e nuk me me pritë. Nga, nga, e, e, po vje dhëne, po vje dhëne se nuk me e lo, atë që si në temë në kësi punë trona. Bëmbuna? O, e trona, mësus, trona, se për plesnisa së dje ka një për më do këtë atë. Shkova, ne, po vi. Mësus, në kapë me gjithë shka, sinqeresht, ju asë njoni nuk keni nevoj me ardë. Unë mërë... shkoj vetë, okej? Okay? Po, po, vim, vim, që, vim, që, okay, që. Okej, hajde, ne, po, hajde. Po, po, vim, end, që, prë. Po, qërë mërë këtë vili, apet pas ka flajt? Hajde që ojnë të bëllë keni flajt. O gullar. Ej, ej, mu se prek, o gullar! Mu se prek! A prek shate ko këtë mire, me marë mu jo shti, në punore mu jo që oj pak, se... Ko që aporte ko këtë fry? Ej, bab gjësh, kujdes se alorin. Bab gjësh? Edhe ngom një mirë, as një levizë dhe se esh nuk pitoj me shkerim. E, vishpak, o ti halot, mu se në zesi gacë, se në ju dojnë. Që që pëtë thëmë? Gjuj, gjuj, hajte gjuj, qka? Gjuj, gjuj, gjuj. Në kom që pëtë thëmë? Që kjoj bab gjuj shi mi dizvere, ka me ta bua vitin e ri, e ku me ta pru i dhërot, e ku me ta mush gojen bëmpuna. Po dhe i ti prishe e të bin krejt, mi bje zotit. Po, po, hajte, hajte, bab gjuj. Hajte, hajte, bab gjuj. Hajte, hajte, që i vjen vitin e ri, bab gjuj shi të gojle më zhë. A ki bëmpuna? Që alo, hajde, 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 ti për vonë, ti për vonë. Shkatash! A? A, a, shkatash! Piviri policin! Ju, bragja, i las nuk e ide e mirë policia. Besëm që apë të thëmë. E di shumë mirë që e më të fullë. Që apë dhe? E di shumë mirë që e më të fullë. Pa, pa, fërt, mirë a ka e ti që e më ka fullë. Fërt, qysh, ja, pa, vëlloj, shumë mirë. Bravo të fullë. Mësus numri. Ne, brallu. Shuj tash. Ha, që që vëllat? Shuj! Ari, më zbërtit e zënë e bëllë mirë mi. Alo. Mirë dita, unë jëmë Leja. E, po, e di që nuk më njene, po tash ja u spjegoj krejt situatën. Po, jo, a gjasheq më ka jep numrin tëndë, edhe më ka thonë me u lajmërun këtë numër, po, me u lajmërun këtë numër nëse nuk thehet mbranda 3 orëve. Po. Të bëksir,
Gjuj! Gjuj! Hale gjuj, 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 gjuj! O, ganimet, o i krenaria jo. O bol, bre, ma o bol. Bashe. Kur njet, nuk e kisha besu, që kom ardh prap njetën pozit. Edhe mas kret kësaj, alo, Lea. Po... Po më vjen mirë që po tani zoni. Po, qëtujen krejt me mu, krejt familja bashk. Qysh? Milshu, a din kur ilshoj në këta? Kur ti je qëtu, afër meje. Kur tani prezencën tonë, kur të marrë erë. Okej, okay. Pithëm thupres marrë më të marrë. Thupra, shko me relijen në qendrë. Po boshe. Lik, po më vjen keq po të kom të regu prej fillimi që Leja nuk e din qka është të bo. Edhe Leja është e jemja. Beter, saril, porren, gënjështar. Mas pari të regohet vërtetën, thuj po, e vërtetër që nuk tha ashtu Leja. Po më vjen kesh lik, po... Jo, për gjo. Leja është e jemja. Leja është veç e jemja. Që i më të thonë? Po më bada flau, se kësha besua gjashe që Leja ma bën që të sen, a mos u doke qasi tipi. Besom shumë e si gjerë të doke. Kjo po rrenë. Aj, dremi më një qënë më stanim. Se edhe në kofte e vërtetë. Nuk është e vërtet. Çka po don me thonë me këta, bab gjysh? E merë vesh, që po thotë bab gjyshi, e ma vonë, e mos e merë shvesh, e kuptan. Okej. Okay. Presim. Besoj. Të regoma një ngjarje që e dim veç unë ti? Po, po ta shpeti. Më falë se kom ditë. Jo, nuk e kom ditë. Po të kërkoj fali. U kry, më falë u bo. Ditën e... Kje njëri duhem për mu, edhe për të losë mësë nga pengamo, mu edhe këtë familjet mirë.
Gja. Lejthir. Po, shef. Lejthir! Yes! Me dhe flao! Shti me angoj tërpo, qëfriju! Beter! Ej, ki pilëc, ti me lena, e ke po serialin e dinasit, tërrire. Kisha puth një ere, po ta shkën këm me puth, kili puth. Një ere në lijes, se lijes ande kam fletë na. Dik! Breshk. Breshka e shpejt. Hajde me babgjushin më shetit, përgjohet. Që kjo është ajo? Qka është e vërtet? Nuk është e vërtet. Edhe... Ngo mirë që ka pëtëna. Tëm kjo arrogance, jo, tja. Kjo... Ka pëtaj lëk. Nuk o dojnë krimi. Oshtë... Si, jotja, tute jotja. Edhe, mos e mashtru as vetën, e mos e rej as shok tu, që mundesh me kontrolu një ven, një vot, se këtë pun gjithmonë dhe që të kontrolon ty dikush, jo një zingjir që se cila halkë ko halkën tjetër, nuk ko suprem, suprem është veç një, Soti. Edhe ngomirë që po të thëmë. Edhe fotografi të lejësën pacën shpejt kalli. E mos ka bo me këshyra së fotografim e lejë ma njëtë. Se nuk të bona ma shkollë, po të bona ligjeratë. Këshyrëm. A mora vesh? Mos pëtëra bërë në tukë. Sitë. Shumë jam e lumëtër edhe shumë nina e nderume që t'kam burë ty, se je shumë i hërë, je moshkull, shumë i sigurët, ne nina shumë krenore që jam e ti. Kallëm kushtë kanë telefon? Gjuj, kësi sanë e më shumë bërë, tu sanë as vetë me vjeti nuk i forë, jam onit ko. Për ti nuk t'osh me po sekrete me mu, se më ki gruti t'osh mund t'kallë zonë krejt. Gjuj, që aty jo pike dhe anje në otërë, s'ko kur gjo, haru. A ke po kre këngësirat shtogën, atë thukën, shmithon, e më këshu që shtë. Që shë sari si limonin. Po, praj sënte, ka mu që u jere, mi të rishtumë, ty për ti gjyla, gjyla, gjyla. Ej, sënë krezi e ta atë zemët. A besën zemë, emon e në fillim, ati shmenova. Pash garantash dëmi u kjo ati tipit, edhe jarinisa, ku gja shumë më dëshpru, sinqeresh për thamë. Po, në shpirë të ktheva ati për një men. Po, vendosa atin me pas në shëtitje të fundit, në ty. Qysh për një me kë këtë, Se vi hanë vore të keksa. Së da të qëfari e beqëfar t'i bi tukë me t'a boni janë. Zemra jeme. Na ta që jemi fjutur, unë jam veqë e jutja. Da, zemës. Edhe shpresoj që kemi qenë bashk, gjatë. Jo gjatë, po one po t'premtoj. Liki që one t'i kja mu kam bashk deres... Bobe? O da Luki babit? Babosh, apo mjetë dhe t'a ojës kina me shku në kina mo.